Të flas për qytetin tem të Shkodrës, është vendlinja, jam e martuar në Tiranë, kurse për momentin jetojmë jashtë shtetit në Greqinë aty. Por megjithatë, unë vendin tem nuk e harroj. Sa është aty ku rrita, ku studiova, ku lina dhe fëmijën vendin tem, pastaj ikme nga 97-a jena në Athinë. Megjithatë, në qytetin më të bukur të Shqipërisë është vendlinja. Shkodra, ku është shumë krenare, me një rëzof shumë të nalt, shumë besnike, shumë e fort, ku vetë nga emri saj, të regon historinë e rëzofës, kur kishin në ato vlejzën të përpërme që u nërtu, edhe e, ku rëthot nga ujrat drini, buna, edhe pa hyrë në Shkodër, ku të harku i Berdis, vjetë në Adriatik të në Velipoj. Pas të hytë në një qytet shumë me traditat lashta kulturore, me një kulturë të veçantë, njerës këtë që kanë djerë nga shumë të njofur në Shkodra, kanë dalë shumë të njofur shkrimtarë, si njëna ata është që jeton është edhe Fadil Kraja, janë të Bashkovases, që është edhe shpia ti, sot është muze, është fishta, që prapë e shpia ti këte që duhet të vlerësoj, është lanë mazdoret krejt, edhe një nga patriotet e juj Kosovar ka marë për sipër që do të rekonstruoj në shpinë e fishtës edhe ka ba bustin e ti. Që kja është për të vlerësu, për të admiru, ku një nga një biznesmen këtu në Shqipëri nuk arriti për të ba dhe arriti dikush nga shteti e juj edhe nga Kosova. Shqiptari i Kosovës që do të nërtoj. Me gjitha te, Shkodra i ka rujtë edhe tradita, sa do që rinia sot me ka nërshim nga të vjetrit, por pra kultura, edukata, e mikpritja shkodrane, ka ngell edhe ma mërmene se do të vazhdojnë edhe rinia. Me gjitha te, në Shkodrë ka që flasin, në ka zonën malore, ka qytetartë, ka edhe fshatartë. Edhe mes këtyrën e treve, gjuha është pak ma, malësorë klasin pak ma ranë, që të arë klasin gjuhën e tyrë në, kurse fshatartë kanë prakë bëku tjetër. Me gjithë fatë, Shkodra prapë të regon që është nërë qytetet që rrunë edhe demokracinë e Shqipërisë, që e sotë dhe demokracinë, që edhe vazhdojmë prapë me të regu vetë që është nërë qytetet demokratët e Shqipërisë.